retenez. Bon. Après cette ligne, il y a toujours une autre ligne pour venir. Ça c'est seulement. D'abord, quand tu veux donner un signe, tu donnes cette ligne. Ça veut dire attention. Il n'y a pas de signal de me thonë, ça te prétenez pour un signal tjetër. La deuxième signe, c'est ça. Signal est dut. Grosht për me hec. En pratique, ça c'est de vous comme ça. Premier signe, attention. Tout le monde fait attention. Le chef de groupe, il montre la direction. Il fait marche. Bon. De me thonë signal est par është que, et il est prêt, et dutë është grosht. Për me hec, i treti thot, e shtyn dorën poshtë lart, me vrap. I vë kë kon va kuvija? Në qovë sa ta kanë qef me vrapu. I fe kom sa. E të lëmonë kura. Bëndë me thonë sikur kë që e boni për para edhe për para. Da, të le kinje po la premja formacion. Kjo është sinja për me orë zbashku me bisedu. Kjo është formacioni dytë. Kjo është formacioni sinjali për me ra në pozicionet gjithë në dy kohjet. Në qofë se shefi grupës ka nevoj për një mitrolaz, i mas pare bënë sinjën kërmë kështu, edhe me dy durët, me dy gishtat të më dhej, dhe me thonë, livrit edhe kuptohet dhe dënë mitrolaz. Në qofë se shef dikon dhe me thonë është armi mitrolaz, vetëm ja bon me dorë, hajde. Njëtë në mënyrë dhe me thonë edhe për mortaj. Njëtë në mënyrë edhe për durbi. Po një kosisht edhe në qofë se jemi duke shkur në një vend të minosër dhe me thonë ajo sinja e cila e është në sili dorën për para, se të sili dorën është dhe me thonë ato ko mina. Në qofë se është mina dikun, shefi grupit është i pari e thirë dhe një ushtarë, kam i tregu se ku e gjejmë na minën, ku është mina, e kjo ushtari tash dhe të rrën ato të mine dhe të të lenë me kalu të gjithë për mi. Edhe të gjithëve i të regonë se ku ashtë mina, kaloni me kujdes për mi. Në qofë se kemi një kolonë gjatë, shumë e rëndësimi këqyrë distancën prej shokut. Kemi dy sinjale. Këj pari. Të me thonë që e marëm sinjalin larkë e larkë njëni tjetërit. Ndërsa këj tjetërit, dohet të afru ma ofër njëri tjetërit.